Na keni ardhë. Përshëndetje. Ju falenderoj shumë që sot jeni bashkë me neve në studio. Është kënaqësi që kem sot të dyjave bashkë. Sigurisht, për të ndëgjuar edhe një rrëfim tjetër në studion. Faleminderit shumë që jeni sot bashkë me neve. E jani ju lutem, ndihuni krejt si në shtëpinë e juaj. Faleminderit. Fillimisht, më thoni si jeni me shëndet dhe si po i keni këto ditë të ftohta të dimrit, ndonse tash pak më nxehtë po më duket. Shëndet, mirë të diku, shtu nuk oftoft, dimi është i but, nuk ka borë. Në krush pas ka borë, se të na që shëpat në Prishtin, borë ka rokë, kësa shumë. Në të na jo, i da me dili. Në dhe kështu, vazhdo më rogën për Prishtin. Mu më vjen shumë mirë që jeni sot këtu, kemi shumë qka për me folë, por në fakt zonja mi radion po nisi, po të kthej shumë kohë më pasë. Po të kthej në një kohë që nuk ka qenë as pak e këndshme për juve, si që ka qenë periudha e luftës, kur juve ju vran burin, u detyruat që të bëheni nën e baba për fëmijët tuaj. Qështë e kujton atë periudhë? Qështë e mendoj unë, gjithëm rrinë menja që si e preste, pëse i ka bëllë 22 vjetë, më vjenë se këmë kanë sotë e janë dosi. Po, falendore Zotin, në dha menden, në dha forca, se një nënë e 7000 jam. Kemi mitë pa mashqin në shpi, 6 vajza dhe djallin 8 mush. Djalli ka qenë vërtit shumë i vogël. Shumë bebe u konë, i vogël. Po e falendoj Zotin shumë që në ka dhamë forca. Edhe qiket i kom pas të madhën e kom pas të regjistronë para luftës, fakultetin ekonomi. Edhe e dyta dhe kjo treta është, njën kom të regjistronë e mjekësi përgjithshme. Jo, ku anë farmaci, ajo të përgjithshme. Dhe atëherë, kërë këthujem, si kretë Kosova, po kërushe për mdokët shumë, kemi përjetu të mirë. Dhe kemi vazhdo jetën, kemi ardhën shpi, shpijet si kretë Kosovës, jo veqe jemja. Dhe u bo shtatori e ardhë, më këthujem qeshorë, u bo shtatori e ardhë, u duke mi vazhdo shkollën bajzëm. Po, kur gjos kishëm, ishke koha e dimni të afrua. Dhe unë tash s'kishna. Burë jo, kone ti jo, vjarë jo. Shka me bo me qikja që është mjë nalë shkollën. Jo, nuk mujë thëshë mjë nalë shkollën, do të vazhdojnë. Që s'mujna me bo kur gjanë, kemi pas të tokë. Thëshë na du me shi tokën edhe pa shkollë nuk i lovajzët. Por ku e gjithë e furtën, zonja Miradije? Zoti më ka dhënë. Allahim, iqë mi shkollohë. Dhe e ka pas shumë shkollën më rakë, se vetë u konë arsimtar i gjungës. Dhe ashtu ka pas që e këmi shkollu, se kjo dhe që s'kemi djallë, do t'i qojmë bojësët gjitha në shkollë, shteti e kemi ta në pi bojësët. Ashtu edhe mu më gjithëm rike në kryesët, do t'i qojmë. Për mu u konë viti parë shumë i fështirë, kërë kanë fillua, po të vana kemi ponu, nuk kemi nalë, imi marë me bëjtësi, ju marë kapokë, me hajvarë, me speca, që është të vishin në mirëshin të shpia, po shumë mirë kemi ka duhe. Sigurisht, do të kthehemi të këpjesa e punës dhe ajo që ju keni punu edhe keni gjallnu, po sigurisht gjithmonë për t'imbajtë fëmijët, e dita ke qene re, por mjaftu shumë e rritur për me kuptu krejt situatën. Që është e kujton atë periudhë kohore? Atë periudhë kohore kam qenë e re, po edhe jo shumë e re. Në fakt, tash mjaftu shumë e rritun për me kuptu gjithë shka që ka ndodhë. Kam qenë vitin e parë në shkollë të mesme, por mendimin e nënës dhe të motrave më të rritura, kemi dalë këtu ku jemi. Kemi arrit ato që sot jemi gjitha të shkollune, gjitha, dhe me thëmë, prapë punojmë edhe punën tjetër në firmë. So ka qenë sfidusa jo ko për juve, duke po nënën tjetër që po sakrifikon krejt jetën e saj? Sfiduse ka qenë shumë, sepse mendimin e nënës në kemi punu bujtësi shumë. Edhe... Ka qenë e vështirë dhe një kësisht me u shkollu e nënën tjetër me e vazhdu edhe me punu? E vështirë ka qenë. Sepse keni qenë të reja në gjitha. Por me gjitha to ja kemi dalë. Ja kemi dalë. Qysh vendose, zonja Miradije, për biznesim, për me bo me punu në shpe, me gjallë në shpe, me punu tokën, me bo të rria fillimisht? Qysh nisi gjithë shka si ide për juve? Na, të në 2017, kemi mjellë fushën, speca, domate, patate, kërit lojët e perimeve, kemi mjellë, me që do vajza,
Këto i kanë gra makina, ose traktorit, guldonit, shka kanë pas nevoj, këto i kanë kry, bashkë me mua. Po konë ma keqa që nuk e mirë shna djali me veti. Se djali vogël, të ishna për në gjonë e sen, e po më shkon djali. E djali në lishna me qike në shpinë. Jemi duke i parë në ndërkua dhe disa fotografi. Qika u konë 5 vjetë që e lishna me djalin, një vjetë. Po ja fillon punës, po mirë, në përpush, kemi përnua, tregu u konë në fshatin tonë, që i qitë që më të imi shqit, në ndimojshim fshatartë, kushe ka pa traktorin tonë, jo në thru, i kanë shqit, dhe në kanë pru traktorin shpi, në kanë dhënë barat. Po, kanë përnu. Edhe në fakultet kanë shku, po dhe tokën në kemi përnu. Nuk kemi nalë hiqë. Qysh ishte për juve me lujta dhe rolin e burrit këtë rast në shtëpe? Shtirë, vëllaj, shtirë. Thash me të kalëzut të vërtetën, unë atëherë nuk u më shkoj kemenja të burri, qysh u bo, po qysh dhe t'i rrisë, qysh dhe t'i shkolloj, qysh dhe t'i pënsoj. Po e këthesha që të vesh në të makrim fakultetin, të qërat vinë ka dalë. E thët ju prej fillimit ishte ishit e vendosur që krejt jeta juj do t'i përkushtuat fëmijove? Po, ato po. Natën, para qikave nuk më kajtë kur. Po më dhamë vetë i bje. Në mramje, si flenshin qikët, ato jo mërzit shumë. U mërzit shna, dil shna. Dy vjetë mas luftës, jemë përru pionazav. Së shtresin, që shtek 7000. Dhe atëherë, po e paroba, deshti zoti, falenderoj bojar kastratin, a e mu ka paru, e sot dhe asaj dite, kur që fardhejim të në shpinë nuk kam. Sku mujtë jem kone palevish me tre mune. Që të jem bëlla faqiu qiket me mua. Po, ta në mos, kam pas problem, kemi majt bakti, vëllipi thama ati dhamrit, kemi shqit tamel, timnit, lish në arqë, si mojsh në dy lopë, edhe kajtë më thoshën qysh. Ta në jonë kona do traditat shqiptarve, muslimanve, vitrët, nuk i këm desht, nuk i këm pranun, është ta këm bo gabim. Po s'këm desht, se thoshën a njësën më shkollon që i këtë hinë për puna, na i kemi shkollu me vitre. Ato si këm pranun kurës. Dhe thët ju gjithmoni keni refuzu, pavarësisht që ndoshta do të keshit shumë nevoj për to. Po, kemi pas nevoj, po sëllet që jo, që rritën vajzët, ju thojnë që janë shkollu me vitra, unë i kom shkollu e në kuaj, nështë asë kishin tonë, po mua që ashtu më brejke menja. Edita, qëllat këmë ndoshta kanë qenë sfidat ma të ndoja së kuaj për juve, si vajza, si kraj djathin anës? Sfidat ma të ndoja kanë qenë kur filluam me vozit traktorin edhe me shku në fush vetëm. Ato janë kanë sfidus për arsye sepse një ishëm gjitha femra, por fatë mirësisht, do më thonë kemi punu, kemi punu së kur mashtë që më kanë, edhe kemi arë këtu ku jemi. Sigurisht për nanën ju keni qenë forca ma e madhe për me vazhdu tutje, po qka juve ju ka mbajt kaqtë bashkume me njëra tjetërën, edhe kaqtë forta ndështa për një farforme mi ashtë përbly nanën sakrificën? Në ka mbajt ka qafër, duke par nanën, duke o marë me tërshi, me hajvane për shpi, dhe me thënë e shqitke, punoj shumë, shkoj shumë prej punës, indimoj shumë, më mirë shumë e ta, të e pa kërkeset vazhdimisht poshtohen, edhe vendosim 2017 me hap biznesin. Sepse këmi pas edhe pa biznes, këmi pas shqitje në shpi. Duke marë për asy shoqërinë patriarkale në cilën jetojmë, jeni sfidu ndo njëherë saj për këtë këti aspekti? Jo, nuk kemi pas fatë mirësisht, dhe me thënë, kemi konë, jemi pritë mirë, jemi pritë mirë, nuk jemi pas fida. Fatë mirësishtë, ndoshta kishë mujtë me ndodhe dhe me pas ndo një penges të na, po fatë mirësishtë dhe me thonë kemi kalu shumë mirë. Atë pse kemi shku natën këna punu, sepse kanë qenë e nevojshme me vadit fusha, kemi shku në dytë natës, po fatë mirësishtë nuk kemi pas kur qëfar problemi. Kemi kalu shumë mirë. Edhe jë nalë në kanë ndimu, kur kemi pas nevoj, kanë thonë, na nëse na ju ndimojmë, pse keni ardhë këtë ko. Pati mirë që jeni gjinë në një rrath të tilë në vendin ku edhe jetoni. Për, zonja Miradije, cila prej qikave është ma të ka njoze kështu, duke qenë se Edita është ajo që përfundimisht ka zgjedhë tash me punu bashkë me ty? Vajza dytë, se ma dhe janë konë Prishtinë, asan jam më nësë, është më smë arë shpesh, po vike për më nënë mi mua bjerë. E dyta, kam Gjermania jo, shprej sa është,
Edhe që kjo e dita, që i kanë ngrënë traktorit, edhe Goldanit, edhe kanë mirë shku natën, jo dy qiket, po dhe unë i kom shku për mas, kemi në rrugë, pipa, kemi ujit, jemi këthy, në shpi, pa problem. Kur s'ka mujtë më në thonë, ju që s'ka ndashtë, që ka që jenë konë, veqën femë në jemi konë, po s'ka bo kur, vakime në, për që në isana, më në thonë në isana, po konë në jo pa mushë. Edit, që është përfundove të ashtë të në biznesve që menonën? Si përfundove? Kume të në tjerat? Ja, vina ndimojnë dhe tjerat. E madhën e kemë si ta krymë punën me njëherë, kam ardha, kini nevoj për ndim vjen. Vinë edhe të tjerat. Po, unë jam aty që non-stop jam biznes të nona. Ju veç tash me e keni kryu biznesin, që thatë edhe pa pos biznes që keni pos shqitje, po në ndërku që tash që është shtu edhe ma shumë për fatin e ju i të mirë, qësh po shkanë përgjësish biznesi, dhe qësh është i organizumë, qëka përfshin? Po, në përgjësi biznesi o të shku shumë mirë, vetëm është viti 5 që kemi fillu, por me ndime në nënës, ndima kemi shumë pak nga shteti, 10% themi, me gjitha financet nëna dhe une, 90% do me thënë kemi formu si biznes, nuk kemi pas për kraje ndaj askujt, biznesi o të jetë shumë mirë, kemi vazhdimisht kërkesa, vetëm për Gjermani e kemi, du me thonë, jemi vazhdimisht të bo eksport, po hecë mirë. Qysh është me kriju biznes të Kosovë, pa pas ndimën, ose pa ta shtri dorën dikosh dorën ndimës? Është beg i rëndë, vitin e parë dhe dytin kemi pas shumë sfida, për arsye sepse nuk i kishëm jetë të gjitha, duke më mundu me bo ato, me ngajtë me bo tjetërën, por, du me thonë, me kalimin e kohës, me kërkesa, me shqitje, mirë. Mirë është duke shku. Po shpresojmë që edhe më të tjetë hecë edhe endë ma mirë. Ta që në Gjermani ju eksportoni vazhdimisht, cilat jenë vendet e tjera ku ju dërgoni ushqime, cilat ju i përgatit një? Na i kemi edhe një shqitora aty, Vegani Foods, në shpitë nënës, në më thënë është shqitoria ku shesëm, por tjetër ku nuk kemi, vetëm në Zvicër kemi e bo një eksport si vjetë, edhe Gjermani kemi, në më thënë, gjitha të përësit në. Gjithë shka përgatitët në kushtet e shtëpis, apo jo? Po, gjithë shka në kushtet shtëpis. Më thënë, receptin e kemi të nënës. Do më thënë, edhe recepta zakonisht nuk tregojnë, zonja Miradia, se për ndryshe nuk janë speciale. Ja, ata nuk i tregojnë. Se do është ta më të pyqë, ka i bënd të shia tua ma të veçanta. Ja. Dërri me tashti, do më thënë, si eksport që kemi pas në Gjermani, dërri me tashti kemi shumë lëvdata, edhe Gjermani, do më thënë, është marë si të shia ma e mire, jonja. Jo, se përdu mi bo reklam firmës, po ajo vetëm po të regohat, nga kërkesat. Êshtë në fakt klientët ata që e vlerësojnë nga kërkesat që kemi vazhdimisht kemi... e kanë dhe një vlerësim të tjilë. Por, zonja Miradia, dikur me shumë sakrifica e mundime, tash që është mu shpia plotë, që është jetë asot për ty? Tash unë jetë tash për... Pa thamë që sa është ajë, burë jemë, me po, se shkaj u kanë bëtë qiket, djali, shpia, ja kanë dërtu shpijen djalit, me bashkë me mua, trakat, e kemi rëgullu mirë. Ta është me pas fatë, me pas pa, ajo e manë, nërisha e manë, ta është i qërë që janë. Po dhe djali u rriti ka bo 24 vjetë i bo në korrikë. Mirë. Ta është o mirë, po pak. Djali ka qenë vërtet shumë i vogël, i ka pas veç 8 mujë në ku, por babaj ka vdekë e ditë. Një farë forme, po ashtë sa ka pas obligim nana dhe jo, e keni pas obligim për kujdesin edhe mirëqenjen e tina? Na kujdes me ende për ta, me ndojmë se është ende i vogël. Dhe pse ka bo 24 vjetë, ende, du me thanë, kemi gjdo bised, edhe ende kujdesin me thanë, me se bënë këto, me se bënë kështu, edhe pse është rritë tash, po ndoshta në ka jetë ajo shprehi. Me gjithat është svidu se në edukimin e fëmijëve përgjithsisht në këtë kohë ku ka shumë tranzicion. Ashtë, po... Për që ata edhe duhet me unajt me kry, sidomos djemëve. Nuk është më i vogël, shdo gjë e din ku është e mira, ku është e keqë, por prapë se prapë dhe më thënë, mire me ta. Cilat janë planet saj për këtë biznesi të tje? Kemi qip me zgjeni ua me... Apo do një me uzgjenu edhe ka Prishtina dhe ka vendet e tjera? Allah, për në Kosovë, jo, kemi mjaft jashtë. Së mujna me përnu sa kërkisa kemi për Zvicër dhe për Gjermanije. Ta është kemi që dhe në Arabije Hajbar, Arabije Saudite, dhe aty besoj si së mujna me bësa lypa.
Po, mirë, nuk o keqë, kush pënon, fiton. Po, të njajtë ka kush nuk të bje në hangar, jam e pi. Po, jeni ju ende e fort për me punu si që keni punu ma herët? Po, unë e kur të kam punë. A është nona jo e ditë që po komandon në halua në shpe? Nona është punon ma shumë se une. Edhe pse jam arej se kjo, nga një harë thamë ullu se bol. Këmë dhe të ullu. Bol ki punu, nuk dorëzohet, punon shumë. Tash një muje këna bë pushim në janar. Dhe të pëmdham këtu, thash pëse si e të punu. Nuk nalët, me punu punon shumë. Unë pi uroj shumë suksese në punë, në biznes, edhe uroj që zgjeruen edhe më shumë aq më tepër duke marrë parasysh punën të cilën ju e bëni në vazhdimësi, po shpresoj që një ditë më ardhë dhe më vizitu atje në Krushtë të Madhe dhe me pa dhe përso afërmi punën që ju e bëni. Ishte vërtet kënaqësi sot me ju pasë në studio. Faleminderit shumë për juve. Më mirë për këtë presion. Po shpresoj që po, do të shihemi për të mira. Po shkojmë me storjen të cilën e paralajmërova pak më parë, e ndjekim pikrisht materialin të cilën u dashtë me ndërprerje në gjysmë.